Ambasadorja e Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara, Floreta Faber, e filloi detyrën e saj në Washington më shumë se 8 vjet më parë dhe kjo është java e saj e fundit në detyrë. Ajo ka përfaqësuar Shqipërinë ndërkohë që në SHBA kanë qenë 3 administrata, ajo e demokratëve Barack Obama dhe aktualisht presidenti Joe Biden dhe republikanit Donald Trump. Gjatë këtyre viteve në detyrë, ambasadorja Faber ka luajtur një rol me peshë në organizimin e vizitave të nivelit të lartë nga Shqipëria, forcimin e lidhjeve me Shtetet e Bashkuara në fusha të ndryshme, si dhe marrëdhënie të vazhdueshme me diasporën e Shqipërisë. Ambasadoren Faber e kemi sot në studio, mirë se vini, faleminderit që jeni sot këtu. Si që thash në paraqitje juve, keni shërbyer për qeverinë e Shqipërisë përgjatë 3 administratave, gjë që nuk është shumë e zakonshme këtu në Shtetet e Bashkuara. Cilat janë, sipas mendimit tuaj, disa nga arritjet gjatë kësaj periudhe të punës suaj? Së pari, shumë faleminderit për ftesën. Unë kam shoqëruar, siç e përmendët dhe ju, shumë delegacione, mbi 75 delegacione nga Shqipëria gjatë gjithë këtyre viteve dhe drejtuesit e delegacioneve në përgjithësi gjithmonë kanë ardhur te Zëri i Amerikës, por jam shumë e kënaqur që këtë herë ishte rradha ime, është, më thon, intervista e parë dhe e fundit në detyrë me Zërin e Amerikës dhe në fakt funksioni i fundit zyrtar që kam në këtë detyrë. Këto kanë qenë 8 vite të gjata të shumë interesante, një punë shumë e gjatë dhe me të gjitha palën, në mënyrë që të punonim për thellimin e marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë pata fatin që fillova detyrën sapo unë nënshkrua dokumenti i partneritetit strategjik me SHBA-n dhe pata mundësi që ta çoj deri sa bëm dhe dialogun e parë strategjik, dhe këtë vit shpresojmë që dialogu i dytë të zhvillohet në Shqipëri. Pra ka qenë një kohë në dukje e gjatë, por është një eksperiencë që shumë vende e ndjekin, sidomos vendet e vogla. E kam vënë re në Washington që ambasadorët i lënë për një kohë gjatë. Ne vim nga vende që kanë një nivel të caktuar zhvillimit ekonomik, një nivel të caktuar përfaqësimi. Ne vendosim një fokus shumë të madh në ambasadën. Qeveria shqiptare vendos një fokus shumë të madh të ambasadës këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por është një sfidë jo e vogël për të kryer këtë detyrë. Unë jam e kënaqur që pata mundësinë që edhe kënaqësinë që të punoj me tre administrata, kjo sepse kishte në një farë mënyre veçantinë vetë. Për Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë 8 vite të ndryshimeve të mëdha, sidomos në fushën e politikës jashtme. Me ardhmën e presidentit Trump, shumë gjëra ndryshuan dhe patjetër ambasada ndjek nga afër të gjitha zhvillimet politike, të brendshme, të jashtme, bën analizat e veta dhe përshtasim të gjithë punën tonë në lidhje me këto ndryshime. Fati i madh është që me Shqipërinë dhe me rajonin, politika amerikane nuk ka ndryshuar asnjëherë, pavarësisht nëse politikën amerikane kanë drejtuar demokratët apo republikanët. Dhe kjo është një pjesë që e ka ndihmuar shumë punën time, punën e ambasadës. Unë tu kam përfaqësuar shtetin shqiptar, qeverinë shqiptare dhe mendoj që gjatë këtyre viteve kemi punuar shumë për forcimin e marrëdhënieve në disa fusha. Ka qenë patjetër një punë shumë e madhe mbështetja që na kanë dhënë Shtetet e Bashkuara për reformën drejtësi dhe për një numër reformash në Shqipëri, por kemi punuar shumë edhe në këto vite kur Shqipëria ka dhënë një kontribut të çmuar në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare. Ka qenë një punë shumë e afërt dhe konsultuese përpara se Shqipëria në vitin 2020 merrte drejtimin e OSBE-s. Po ashtu kemi punuar shumë ngushtë përpara se Shqipëria të merrte vendin e saj në Këshillin e Sigurimit dhe ka qenë një bashkëpunim i ngushtë në disa aspekte që jam shumë e kënaqur që mund të them që ky partneritet është zhvilluar shumë gjatë kësaj periudhe. Dhe ajo që neve jemi munduar të bëjmë është që ambasada këtu në Washington jo thjesht të jetë ndërmjetëse e ngjarjeve, po të jetë edhe interlokutore dhe besoj që kjo është një nga arritjet tona më të mira.
Gjithashtu, ju keni pasur një komunikim të vazhdueshëm edhe me, me Kongresin, duke e zgjeruar edhe interesin në Kongres për çështjet e Shqipërisë. Në fakt, kjo është edhe... Do thoja një nga realizimet më të mira që ne kemi patur drejt për drejt gjatë këtyre viteve të punës në Washington. Për herë të parë në Senatin Amerikan në vitin 2016 kemi ngritur një kakus të çështjeve shqiptare dhe mund të përmend që në Senat ka vetëm një numër më pak se sa 10 vende që kanë fakt një kakus të fokusuar për çështjet e një vendi të caktuar. Në kurse në Kongresin Amerikan kam punuar që në fillimet e mia shumë ngushtë me kongresmenin Elliot Engel dhe me grupin shqiptar në Kongres, por në momentin e largimit të tij neve menduam që të punojmë shumë ngushtë për zgjerimin e këtij grupi. Dhe patjetër që kjo është një punë që duhet të shërbejë në vazhdimsi marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara. Dhe menduam që të punojmë shumë afër, sidomos me diasporën shqiptare për zgjerimin e këtij kakusi. Kur kongresmeni Engel u largua, kishim tre antarë dhe tashmë jam e kënaqur që kemi 24 dhe jam e bindur që do rriten antarë të kongresit, të cilët punojnë drejt për drejt me çështjet shqiptare, me gjithë shqiptarët në Shqipëri, në Kosovë, në rajon, dhe janë të njohur me zhvillimet në Shqipëri, bëjnë takimet herë pasershme me gjithë delegacionet. Po, dhe përveç aktiviteteve të shumta që ju keni, keni bërë dhe me diasporën gjithë Shtetet e Bashkuara, ju morët një falënderim të veçantë edhe nga kryebashkiake e Washingtonit Muriel Bowser për lidhjet mes dy vendeve. Sa e rëndësishme për ju ishte lidhja mes popujve? Shkurtimisht ju lutem. Është ka qenë shumë e rëndësishme dhe ne kemi punuar në mënyrë të veçantë dhe në këtë drejtim. Isha shumë e kënaqur që e mora atë letër, deri diku jo dhe çuditur, sepse e kam dëgjuar gjatë këtyre viteve shpesh në Washington, që jemi përgëzuar për atë çfarë bën ambasada, për ta vënë në një farë mënyrë ambasadën e Shqipërisë në hartën e ngjarjeve që ndodhin në Washington. Dhe kjo letër deri diku shprehte pikrisht atë lloj bashkëpunimi. Neve kemi hapur ambasadën gjatë gjithë këtyre viteve dhe mbi 25.000 vizitor Washingtonas e kanë vizituar ambasadën si pjesë e programeve në DC. Unë, komuniteti, kemi marrë pjesë personalisht në disa qëndra ku kemi dhënë bërë punë vullnetare, në qëndrën në Teresa, në qëndra të tjera që janë në ndihmë të personave me të ardhurat të ulta dhe besoj që ky falënderim ishte shumë i kënaqshëm në këtë moment caktuar dhe shprehte edhe një pjesë të mirë të asaj pune që ne kemi bërë këtu në Washington. Gjatë tyre ditëve kam patur shumë aktivitete dhe miq që e kanë rrethuar ambasadën gjatë gjithë këtyre viteve, që jam e bindur që ky bashkëpunim do të vazhdojë. Por neve përfaqësojmë Shqipërinë si përfaqësues të vendit tonë, kemi puna jonë shumë dimensionale, kështu që neve mundohemi